Shumrat, kapitulli 33. Këto janë etapat e bive të Izraeli që dolën nga vendi Egjiptit, si pas formacioneve të tyre, në udhëheqjen e Mojsiu dhe të Aronit. Mojsiu shënoj me shkrim vendet e tyre të nisjes për çdo etapë, si pas urdhrave të Zotit, dhe këto janë etapat e tyre në bas të vendnisjeve të tyre. U nisën nga Ramsesi në muajnë e parë, ditën e 15 të muajt të parë. Një ditë pas Pashkës, bitë e Izraelit u nisën me plot vetbesim para syve të gjithë Egjiptasve, ndërsa Egjiptasit varrosnin tërë të paralindurit e tyre që Zoti kishte goditur midis tyre. Zoti kishte zbatuar gjykimin e tij edhe mbi perënditë e tyre. Kështu, pra, bitë e Izraelit u nisën nga Ramsesi dhe ngritën kampin e tyre në Sukoth. U nisën nga Sukothi dhe fushuan në Ethamë që ndodhet në skajtë të Shëtëtirës. U nisën nga Ethami dhe u kthyer në drejtim të pi Hajrothit që ndodhet përballë Baal Cefonit dhe ngritën kampin përpara Migdolit. U nisën nga Hajrothi, kaluan detin në drejtim të Shëtëtirës, ecën 3 ditë në Shëtëtirë në Ethamin dhe ngritën kampin e tyre në Mara. U nisën nga Mara dhe arritën në Elim. Në Elim kishte 12 burime ujë dhe 70 palma dhe fushuan aty. U nisën nga Elimi dhe fushuan pranë detit të Kuq. U nisën nga deti i Kuq dhe fushuan në Shëtëtirën e Sinit. U nisën nga Shëtëtira e Sinit dhe ngritën kampin e tyre në Dofka. U nisën nga Dofkau dhe fushuan në Alush. U nisën nga Alushi dhe ngritën kampin e tyre në Refidim, ku nuk kishte ujë për të pirë për popullin. U nisën nga Refidimi dhe fushuan në Shëtëtirën e Sinait. U nisën nga Shëtëtira e Sinait dhe u vendosën në Kibroth Hatava. U nisën nga Kibroth Hatavahu dhe fushuan në Hatzeroth. U nisën nga Hatzerothi dhe fushuan në Ritma. U nisën nga Ritmahu dhe fushuan në Rimon Perec. U nisën nga Rimon Pereci dhe fushuan në Libna. U nisën nga Libnau dhe fushuan në Risa. U nisën nga Risau dhe fushuan në Kela Tha. U nisën nga Gekela Thau dhe fushuan në Mali Shefer. U nisën nga Mali Shefer dhe fushuan në Harada. U nisën nga Mali Aradaut dhe fushuan në Makeloth. U nisën nga Makelothi dhe fushuan në Tahath. U nisën nga Tahathu dhe fushuan në Tera. U nisën nga Terahu dhe fushuan në Mitka. U nisën nga Mitkahu dhe fushuan në Hashmona. U nisën nga Hashmonahu dhe fushuan në Mozeroth. U nisën nga Mozerothi dhe fushuan nga Benei Akan. U nisën nga Benei Akani dhe fushuan në Hor Hagidgad. U nisën nga Hor Hagidgadi dhe fushuan në Jotbatha. U nisën nga Jotbathahu dhe fushuan në Abrona. U nisën nga Abronahu dhe fushuan në Etzion Geber. U nisën nga Etzion Geberi dhe fushuan në Shëtirën e Sinit, do me thënë në Kadesh. Pasaj u nisën nga Kadeshi dhe fushuan në Malin Hor, në kufi të vendit të Edomit. Pasaj prifti Aron u ngjit në Malin Hor me urdhër të Zotit dhe vdiq aty në vitin e 40 prej kohës kur bitë e Izraelit kishin dalë nga vendi Egjiptit, ditën e parë të muajt të 5. Aroni ishte 123 vjeç kur vdiq në Malin Hor. Mbreti i Aradit, Kananeu, që banonte në Negev, në vendin e Kananit, dëgjoi se arriti mbitë e Izraelit. Kështu ata u nisën nga Mali Hor dhe fushuan në Salmona. U nisën nga Salmonau dhe fushuan në Punon. U nisën nga Punoni dhe fushuan në Oboth. U nisën nga Obothi dhe fushuan në Ia Abarim, në kufi me Moabin. U nisën nga Ia Abarimi dhe fushuan në Dibon Gad. U nisën nga Dibon Gadi dhe fushuan në Almon di Plathaim. U nisën nga Almon di Plathaimi dhe fushuan në malet të Abarimit për Balnebit. U nisën nga malet të Abarimit dhe fushuan në fushat e Moabit pranë Jordanit mbi bregun për Baljerikos. Fushuan pranë Jordanit nga Beth Jeshimoth deri në Abel Shitim në fushat e Moabit. Pastaj Zoti foli Mojsiut në fushat e Moabit pranë Jordanit mbi bregun për Baljerikos dhe i tha: Folu bive të Izraelit dhe u thuaj atyre: Kur të kaloni Jordanin për të hyrë në vendin e Kananit, do të dëboni të gjithë banorët e vendit, do të shkatërroni të gjithë figurat e tyre dhe të tëra statuat e tyre prej metalit të shkrirë, do të rënoni të gjitha vendet e larta të tyre. Do të shtini në dorë vendin dhe do të vendoseni në të, sepse ju kam dhënë në pronësi. Do të ndani me short vendin, si pas familjeve tuaja. Familjeve më të mëdha do të jepni një pjesë më të madhe dhe më të voglave një pjesë më të vogël. Se cili do të marrë atë që do t'i bjerë me short. Ndarje do të bëhe në bas të fiseve të etërve tuaj.
por në rast se nuk i dëboni banorët të vendit, ata që do të lini do të jenë si hala në sy dhe do t'ju shqetësojnë në vendin që do të banoni. Dhe do të ndodhë që unë t'ju trajtoj ashtu siç kisha menduar t'i trajtoj ata.